9:13 minuta shënon ora në këtë çaste, ne jemi rikthyer sërish në studion e programit Thuaj Mi Mëngjes, jemi në pjesën e tretë, ku si gjithmonë i kushtojmë vëmendje të ftuarit të ditës së sotme. Së bashku me mua sot është Etle Vatare, specialiste e zyrës së Komisionit për Mbrojtjen nga Diskriminimi. Mi Mëngjes Eva, mirë se na erdhe. Mirëmëngjesi dhe mirëserdhu të gjitha. Një bashkëpunëtore e rregullt e programit ton, flasim her pas here për tematika të ndryshme. Unë kam cituar edhe pak më parë që sot është 17 maj, është dita e homofobisë dhe duhet ju kushtojmë vëmendje të drejtave dhe mbrojtjes së të drejtave të gjithë komunitetit LGBTI. Çfarë ka bërë Komisioni për Mbrojtjen nga Diskriminimi në këto vite të fundit sepse ka patur një ndryshim të madh në fakt të legjislacionit edhe të mënyrës së mbrojtjes së të drejtave të tyre? Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi, me miratimin e ligjit që kur është bërë që në vitin 2010, një ndër shkaqet e pretenduara ka qenë dhe mbrojtja e këtyre e kësaj kategorie, dhe me thënë të personave LGBTI+. Në vitin 2020, me ndryshimin e ligjit që është bërë, ne kemi shtuar diçka për mbrojtjen e të drejtave të kësaj kategorie, mbasi shohim që është një ndër kategoritë më të diskriminuara në të gjithë shoqërinë. Është shumë e vështirë që në shoqërinë tonë të pranohet ky komunitet. Ne si zyrë jemi hapur në qytetin e Korçës në vitin 2017, me çeljen e kësaj zyre, janë bërë takime të ndryshme në përmjet institucioneve dhe me grupe të ndryshme dhe me organizatat të cilat mbrojnë të drejtat e këti komuniteti dhe mund të them që në qytetin e Korçës ne kemi patur dy raste të cilat janë marrë nga komisioneri. Njëra ka qenë në lidhje me punësimin diskriminimi që i bëheshe personit në fushën e punësimit, pavarësisht se ai ishte i këtij komuniteti, nuk mundeshe dot që të mbështeteshe nga si nga subjektet private ose nëpër institucione nuk merrte shërbimin e dur, dhe diçka tjetër ka qenë në personin të cilin e shikonin që ishte i këtij komuniteti dhe diskriminonin dhe në shoqëri, në rrugë dhe moshat më të vogla. Pra duhet një ndërgjegjësim shumë i madh, duhet një punë shumë e madhe për ti pranuar dhe ata ashtu siç janë në shoqëri. Kjo është puna që ka bërë dhe komisioneri tek ligji i ndryshuar, siç thash pak më parë, në një ndër shkaqet e tjera është edhe shkaku tjetër që është për shkak të orientimit seksual. Kjo do të thotë që ne po punojmë shumë dhe janë dhënë rekomendime të ndryshme, ashtu siç ka dhënë dhe Hekri në Këshillin e Evropës, në raportin e fundit dhe komisioneri ka dalë me rekomandime për mbështetjen e kësaj kategorie. Përmendet pak më parë ndryshimin e legjislacionit. Ku ka konsistuar ky ndryshim? Kjo ka konsistuar në marrëdhënien që mund të jetë ndërmjet vetë individit dhe vetë ndërmjet individit dhe institucionit ose bizneseve, subjekteve të ndryshme private, pra është akoma më i mbrojtur me ndryshimin e legjislacionit, le hapësirë akoma më të madhe për të patur një integrim të kësaj kategorie dhe faktet dhe që duhet të sillen i lihen gjithmonë për subjektit për të cilin është pretenduar që ka bërë diskriminim. Pra kjo është një mbështetje që i bëhet jo vetëm kategorisë personave LGBTI+, por edhe pjesës tjetër që janë më vulnerabël, siç janë komunitetet ose personat me aftësi të kufizuar. Përmendet pak më parë dy prej rasteve që janë trajtuar nga zyra e Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi, të paktën në rajonin e Korçës. Në fakt, këta persona janë të stigmatizuar dhe her pas here stepen edhe të denoncojnë rastet e diskriminimit. Si e ke parë në gjithë këto vite punë në zyrën e Korçës, a ka më tepër ndërgjegjësim që persona të vinë të afrohen edhe të denoncojnë këto raste? Ashtu siç tha dhe ju, ne kemi patur dy raste. Fillimi ka qenë shumë i vështirë, por bashkëpunimi që ne kemi si zyrë, jo vetëm si zyrë rajonale, por dhe si zyrë qendrore që kanë me organizatat e ndryshme që mbrojnë të drejtat e këtyre komuniteteve, ka bërë punën më të lehtë. Unë për momentin, ndërgjegjësimi dhe vetë këta persona ka filluar pak, jo të them që ka ndryshuar komplet, por ka ndryshuar pak. Personi që ka ardhur i pari e ka pranuar vetë dhe ka thënë, unë jam komunitet LGBT, dhe unë i thash, okej, mirë se erdhe, më thuaj çfarë problematike ke, në mënyrë që ai të ndjeshe sa më i lirshëm. Plus saj është bërë dhe një punë shumë e madhe dhe nga institucionet dhe nga vetë qeveria për integrimin e tyre. Kanë qenë
organizatat të ndryshme ndërkombëtare, të cilat kanë afruar fonde për mbështetjen e tyre në formimin profesional ose në punësimin e tyre, duke lidhur dhe marrëveshje me pjesën tjetër të institucionit ose të një biznesi privat, në mënyrë që edhe këta të kenë integrim. Këto dy raste që janë trajtuar nga zyra juaj, kanë gjetur zgjidhje si ka qenë Po, ecuria e gjithë procesit? unë e thash dhe pak më parë, këto të dy rastet kanë gjetur zgjidhje. E para ka qenë personi i cili i përkiste këtij komuniteti, është mbështetur nga institucioni i bashkisë në këtë rast. Personi nuk kishte prindër, jetonte i vetmuar në fillim, jetonte me tjatin, pastaj jetonte i vetmuar, ja ishte marrë për shkak të infrastrukturës që ishte bërë, ishte marrë dhe shtëpia, ishte fare në qiell të Ka patur hapur, edhe po problematika të tjera të problematika të tjera të bashkangjitura. cilat kanë qenë bashkangjitura, ishte personi që vete pranoi që unë jam i këtij komuniteti. Kam folur me zyrën e punës, zyra e punës është treguar e gatshme për mbështetjen, duke i dhënë statusin e punëkërkuesit të papunë, sepse ishte shumë e vështirë që ai të hynte. Ndërkohë që mezi e pranonte si fillim, jo tek kur ka ardhur tek unë, por në pjesën tjetër se thashë shkon kam dëshirë të punoj, por faktikisht aty ku kam shkuar dhe më ka drejtuar zyra e punës, mua më kanë gjuajtur dhe më kanë thënë që ti nuk mund të qëndrosh këtu. Domethënë ishte shoqëria që vetvetiu këtë person e stigmatizonte. I është gjetur një mundësi për të strehuar dhe është mbështetur nga institucionet e tjera, pra që janë për këtë komunitet, Sa i për përket gjatë shërbimit. institucioneve, deri diku janë, të themi, të ndërgjeshme për zbatimin e ligjit edhe për mbrojtjen e të drejtave të këtyre personave që përkasin këtij komuniteti. Po. Por problemi më i madh është tek shoqëria, sepse ata paragjykojnë më tepër këtë kategori njerëzish që përkasin komunitetit LGBT. Ti e përmende pak më parë që në fillim të bisedës që prej çeljes së kësaj zyre në zonën e Korçës janë bërë takime të ndryshme, qoftë me institucione, me shoqata, me organizata, por edhe me shoqërinë civile. Si ka qenë ndërgjegjësimi i popullatës ose puna e bërë në njerëzit tek qytetarët për ndërgjegjësim? Tek një rol shumë të madh ka luajtur shoqëria civile nëpërmjet organizatave të ndryshme dhe aktiviteteve të ndryshme ndërgjegjësuese që kanë qenë për ndërgjegjësimin e vetë shoqërisë, por dhe në, mund të themi që kjo nuk është vetëm tek shoqëria, por është një plag shumë e madhe dhe për pjesën tjetër ku janë institucionet. Është e vështirë kushdo që ta pranoj. Personat që unë kam bërë takime të ndryshme, të cilat gjithmonë mbeten anonimat, kanë qenë ata persona të cilët në bisedat e ndryshme e kanë shumë të vështirë që të deklarojnë dhe vetë në familjen e Të tyre. Do me drejtë. thënë të amarin vesh, sidomos baba i tyre, që këj i përket këti komuniteti me nënën është pak me letë ose me pjesën me familjarët e tjerë, kurse me babai në shumë e vështirë që i të pranoj djalin, ose të pranoj vajzën që i përket një kategorie jo, si mund të themi ti, të Tjetë ndryshe nga të ndryshe nga të tjerët. tjerët. Është shumë e vështirë. Këto problematika janë në vendet edhe më të zhvilluara Po, europiane apo unë edhe mund më të... tej. Ka shumë pak vende që janë kaq të liberalizuara sa kjo mendësi është krijuar edhe në shoqëri, që janë kaq të lirë dhe të pranojnë të tjerët edhe kur janë ndryshe nga pjesa më e madhe e popullsisë. Për të mos folur pasaj për Shqipërinë, jemi një vend në zhvillim, një vend në tranzicion ende edhe pse në 30 vite demokraci, po ka një mendësi të vjetër të shoqërisë shqiptare që e ka shumë të vështirë që të Për t'i pranoj pranoj, po. këtë komunitet, sa punë duhet bërë për të ndërgjegjësuar shoqërinë? Puna është shumë e madhe. Mund të them që duhet një punë jashtëzakonisht e madhe dhe ndërgjegjësimi i tyre duhet të fillojë që në hapat e parë. Do të thënë nuk mundet të ndërgjegjësohet një mashkull ose një femër që është në një moshë madhore që mund të jetë 50-60 vjeçar dhe ti thua që shiko, ti duhet ta pranosh këtë person, por ato duhet të fillojnë me hapat që në fillim, domethënë dhe të jetë në vazhdimsi dhe në përshkolla. Para disa vitesh është kërkuar që në gjimnazet, prandaj them që është mentaliteti shumë i vështirë, nëpër gjimnazet të zhvilloheshin aktivitete ndërgjegjësuese për këtë kategori dhe janë ngritur prindrit e shoqërisë e pjesës tjetër dhe kanë thonë nuk e kanë pranuar, ka shkuar deri tek Ministri i Arsimit, duke thënë që jo, ne nuk e pranojmë që në shkollë fëmijët son
ti zhvillohet një orë mësimore për këtë komunitet. Pra, është shumë e vështirë. Puna është për shumë e madhe, si me avokatin e popullit, si me ne, si komisioner për mbrojtjen nga diskriminimi, por përsëri duhet të punohet akoma më shumë, edhe pse janë zhvilluar parada të ndryshme më 17 maj, janë bërë në Tiranë, ku shumë persona kanë pranuar, më thonë, kanë qenë lidera për shoqërinë civile, ose liderat e vetë komuniteteve të ndryshme, janë bashkuar, kanë qenë figurat njohura dhe janë bashkuar kësaj kauze, kësaj parade, por përsëri është vështirësia shumë e madhe që të pranohen. Kanë ndodhur edhe incidente në rastet e tilla dhe ne i dim shumë mirë se çka treguar historia të paktën këto vitet e fundit që po përflitet më tepër në vendin ton. Po ndoshta duhet ta nisim nga vetë personat, ata që i përkasin komunitetit LGBTI, duhet jenë ata më të fuqishëm për të ngritur zërin e tyre, duhet ta pranojnë me veten edhe të mos kenë frikë që ta thonë një gjë të tillë. Ata me veten e tyre e pranojnë, po për shkak të trysnisë së madhe dhe fluksit të shoqërisë, nuk mund të dalin dot hapur në pjesën tjetër të... Çfarë mund t'ju themi gjithë atyre që janë duke na ndjekur, të paktën për t'i orientuar, sepse zyra e komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi është një derë shumë e mirë ku ata duhet të trokasin edhe të kërkojnë mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave të tyre? Unë mund të them që zyra e komisionerit, komisioneri dhe institucionet e tjera, si që është dhe avokati popullë, që është një institucion i pavarur, ose zyra e ndihmës ligjore falas, është e gatshme gjithmonë për mbështetjen e kësaj kategorie dhe në mënyrë që dhe ata të ecin në pjesën tjetër të shoqërisë. Megjithse do jetë tepër e vështirë, përsëri ne marrim një risk shumë të madh. Ku qëndrojnë problematikat më të mëdha të këtij komuniteti? Përmende pak më parë punësimin edhe punësimi, pjesën e strehimit, ndërgjegjësimit të popullatës. Ndërgjegjësimi i popullatës është një nga pikat më kryesore dhe në faktorët kryesor është në lidhje me arsimimin, nuk mund të them sepse ata janë nuk privohen nga kjo drejtë. Nuk mund të privohen dot, por tek punësimi, mund të hasen me bullizmin. Me bullizmin, po, në përshkollat ata mund të bashkë moshatarët e tyre ata mund të hapen me bullizmin, por edhe atje ata në klasë në qoftë se nuk kanë atë pamjen që të dalohen, nuk mundet do të shprejnë, kështu që përsëri janë të integruar në pjesën e arsimit, kurse në punësimin dhe në strehimin e tyre është shumë e vështirë. Ose në një moshë kur ata arrinë dhe fillojnë të ndjejnë, të kenë ato ndjenjat për barierat dhe jo të kenë ndjenjat për një kategori tjetër, do më thonë të gjinisë të tyre ose diçka tjetër, në këtë moment nga ana shëndetësore ata e kanë tepër të vështirë për të shkuar, për të marrë një shërbim ose për të deklaruar se kush janë. Sa i përket institucioneve, si ka qenë bashkëpunimi mes jush edhe institucioneve shtetërore, të paktën atyre të qeverisës lokale, meqense zyra është rajonale? Unë e thashë pak më parë, bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë, ka qenë i ndërsjellët dhe ne kemi patur ato raste që unë i përmenda pak më lart, fal bashkëpunimit që është bërë me drejtorinë e kujdesit social në qytetin e Korçës ose me zyrën e punësimit, është bërë zgjidhja e tyre, por nëse ne flasim jo vetëm për këtë kategori, por edhe kategoritë e tjera të cilat kanë një problematik, si që është komuniteti rom egjiptian, gratë e dhunuara, personat me aftësi të kufizuar, janë problematika që unë i has dhe i ndesh ditë për ditë me qytetarët që vinë pranë në zyrën sonë dhe të cilat ju drejtohen jo vetëm për marrjen e shërbimeve, jo vetëm në për institucionet shtetërore, por i kanë edhe për në për ato private. Për sa i përket institucioneve shtetërore, ne kemi një marrëveshje si me drejtorinë arsimore, si me zyrën e punësimit, prefekturë dhe bashki, po flas për qark për bashkinë e Korçës sepse ne jemi zyra rajonale dhe kemi edhe me bashkitë e tjera, ku mund të them një ndër bashkitë që unë kam dhe më tepër bashkëpunim, është edhe bashkia e Pogradecit, ku rastet e ndryshme që ne kemi patur, kanë marrë një formë jo të këtë plot zgjidhje, por kemi vënë, po, kanë hyrë në rrugën e zgjidhjes së tyre.
E dim shumë mirë që pjesa e pandemisë u bë pothuajse më shumë se një vit nga fillimi i pandemisë në vendin tonë, ka pezulluar çdo lloj aktiviteti, takimi, trajnimi, seminare e shumë e shumë ngjarje të tjera, por ndoshta me lirimin e masave në planet tuaja të së ardhmes, çfarë keni planifikuar për të bërë më tepër në lidhje me këtë komunitet, për ndërgjegjësimin e shoqërisë apo për mbarvajtjen e të gjitha institucioneve? Ideja është që me ndryshim ne na kapi shumë keq sepse ndryshimi i ligjit, ashtu siç e tha dhe ju pak më përpara, nuk kapte vetëm këtë kategori, por kapte edhe pika të tjera, siç është dëgjuaja e urrejtjes që përdoret. Po, një tjetër e cila pikë është një pikë e shtuar dhe kjo është një nga faktorët kryesor tani që ne po hasim çdo ditë si nëpër emisione të ndryshme ose dhe në vetë jetën e përditshme në denoncime të ndryshme që bëhen. Kjo ka bërë që çdo gjë të jetë stepur për shkak të pandemisë që pa ta promovimin e po, duhur. Po, dhe ne me hapjen e heqjen e kësaj bariere që si u dashuan, domethënë mbarimin e kësaj pandemie ose lëshimin e të gjitha gjërave që mund të jenë, ne do të fillojmë të bëjmë aktivitete të ndryshme ndërgjegjësuese, si me pjesën e komunitetit, si me pjesën e institucioneve, ku do jenë trajnimet, ku të njihen akoma më mirë, janë njohur më parë me ligjin që ka qenë në 2010-s, por ndryshimi i ligjit që është bërë tani kohët e fundit, në nëntor të vitit 2020, ne na jep akoma më tepër mundësi që të kemi një bashkëpunim dhe të kemi një urlidhje ndërmjet komisionerit, individit dhe institucionit për shërbimet që ata do marrin. Është bërë një punë shumë e madhe, por keni ende shumë për akoma të bërë për të tepër, ndryshuar. Gjithmonë Për deri sa ka diskriminim, puna do jetë akoma më e madhe. E drejtë, të shpresojmë që të lirohen pak më tepër masat edhe të vazhdoj puna normalisht edhe të kthehemi të gjithë normalitetit, por mbi të gjitha të kemi sa më pak raste të denoncuara ose sa më shumë raste me gjetjen e zgjidhjes së tyre. Komisioneri po bën dhe punën tjetër, nuk është vetëm thjesht që mund të nxjerrë diskriminim dhe të pritet ajo koha që ne kemi prej 60 ditësh deri në 90 për zgjidhjen e problematikës, por ne po luajmë edhe atë rolin e ndërmjetësimit, e cila jep zgjidhje dhe mundësi zgjidhjeje sa më parë problemit, dhe kjo është fal bashkëpunimit që ne kemi me institucionet për marrjen e shërbimeve. Mund të jetë si për ndihmën ekonomike, mund të jetë si për statusin e punëkërkuesit.